Kryeinspektori i Inspektoriatit Vendor të Mbrojtjes së Territorit në Bashkinë Kurbin, Jetmir Muzhika, është arrestuar nga policia, ndërsa trupa inspektuese e këtij dikasteri është pezulluar nga detyra. Gjithashtu është caktuar masa e sigurisë arrest në shtëpi, ndaj ish-drejtorit të Inspektoriatit të Mbrojtjes së Territorit në Lezhë Flori Gjini, aktualisht drejtori i filialit të postës. Zyrtarët e IVMT-s dhe ish-kreu i IKMT-s akuzohen për shpërdorim detyre, pasi sipas prokurorisë me mosveprimet e tyre kanë lejuar ndërtimet pa leje në zonën e mbrojtur të Patokut. Po ashtu nuk është vepruar në ndalimin e shfrytëzimit pa kriter të lumit mat për inerte. Hetimet në lidhje me këtë çështje kanë nisur disa muaj më parë nga prokurori Sabri Kastranti, i cili pas një sër veprimesh doli në konkluzionin se zyrtarët kanë shpërdoruar detyrën dhe u drejtuar gjykatës me masa sigurimi ndaj tyre. Edhe për ish-drejtorin e IKMT-s Flori Gjini, organi akuzës kishte kërkuar masën e sigurisë arrest me burg, por gjykata vendosi një masë më të butë ndaj tij atë të arrestit në shtëpi. Vendimet u ekzekutuan këtë të hënë nga policia e Lezhës, ndërsa hetimet për këtë çështje po vijojnë. Sipas burimeve janë vënë në sekuestro preventive ndërtimet e konstatuara pa leje, si dhe dy subjekte që shfrytëzonin lumin mat për inerte në kundërshtim me ligjin.